kjo pjesa e vllaznit u kon ka gjaj vështirë se domethënë kur kom pas oferta edhe për filma, edhe me dalë jashtë Kosovës, ata janë kon gjithmonë të parë që kanë thonë jo, edhe më kanë thonë as po del çu bën Kosova. Ama kjo jo e parë ka qenë e normal. E, nështë ta kejtë shqiptarët jenë kështu, vlaznit jenë këgja gjelozan këtë aspekt, për nuk do me thonë që mërin me rujt motrën nëse, ose gru, nëse dikon me atë pjesën të thonë jo, po do të me përkra. Këtë ofirta që e kom pas, kur kom banu në Prishtinë, deri sa kom shku në Ferizaj, normal mi majtë mledhjet me të shpis, kur jam kësi për Prishtinë, kom thonë jo, ose s'ka me Kosovë, do me thonë se aty në nuk e ka pëlqy, unë t'jem dikon jashtë Kosovës. Menoj që tash, do me thonë, kom qenë edhe organizatore disa sfilatave në Ferizaj, edhe shoh që janë interesu vetë prind me pas vajzën modele, djalin me bu këngëtar, mi ndihmu dikon diçka për na intervistë ose për na fotografi, për shumë prindë e mi nuk e kanë bua cenë. Nuk kanë bu një intervenim të dikush i caktun, po në vetëm kom pas oferta prej njerëzve që kom taku, të me thonë edhe sështë që dhe Facebook e ka qenë shumë, se ta një njëmë 36 vjeqare, edhe tash mënoj është gjithë shka shumë ma letë, po nuk e ka atë kualitetin edhe atë lezetin e vetë. Kur, unë kur kom qenë edhe tash që shumë rinë, gjithë shka që më rinë shpejt edhe, të me thonë, nuk të knaqë shkurt. In prej, të kujtohet prej kujt e ke pas atë jo në parë në modelem? Prej jo? Jo në parë. Vlaznit. Gjithë më njën, po oke, okay, ka njerë i kuptoj, se ishë më alashtë të sot e kumë lezu një status shumë interesant në Facebook për përkrajen, jo përkrajen e një modeles që më rinë me bo familja dhe shëqnija, rejtë gjithë më njën këto. Po tash e përkrajen shumë shpejt edhe shë që më rinë, ko gja bot, ajo e rënsishme në rejtën e vetë. Do me thonë vetëm nëse e bë një set fotografive ose diçka. E kur e kujtoj për shumë unë njëmë gjenerata që kena sfilu me Libertën, me Djelzën, me do me thonë, s'pëdi ka qenë, këtë vajza që kanë marë pjesë janë konë shumë të mira, janë konë shumë normale, po ceko dhe njerë se më ka ra dhe një intervjist e kom pas me disa prej TikTokët, së shumë një mirë edhe një intervjist, do me thonë ishin ma shumë ashtu hajgaregji, që kanë mri shumë shpejt me normal, tani këtë dim që mundem një be dhe lajkat edhe klikimet edhe gjithë shka, po jo naturale. Kjo pjesë e vlaznit vukun ka gjaj fështirë, se do me thonë, kur kom pas oferta edhe për filma, edhe me dalë jashtë Kosovës, ata janë konë gjithë më të parë që kanë thonë jo, edhe më kanë thonë, asë po delë që të bënë Kosova, ama kjo jo e parë ka qenë e normal. Nështë ta kejtë shqiptarët jenë kështu, vlaznit jenë këgja gjelozan këtë aspekt, për nuk do me thonë që mërin me rujt motrën ose gru, ose dikon me atë pjesën të thonë jo, po do të me përkra. Tani kom raport shumë atë mirë me vlaznit, se jenë mërit edhe vetë, edhe ata kanë po, ose kanë marë prej me gjithë shka që kanë dashtë, nuk kom bo diçka që së kanë dashtë me po. Mirë, nana ose motra, nëse ke motër, ose dikush të familjarëve tjetë, që u këthyën, thejemi, në një mënyrës e tjetër në përkrojnë. Motra e me madhja, ka njerë thëm ishala, adenë ma ka bua lavë në atë aspektin që u marë ti për shumë e mu, se më ka përkrojnë mas shumë ti, normal nana, baba, po gjithë mund problemin këm pas bështë të vlazit e mi. Ata janë konë ata që nështë mas sfilo ata kërë këmë përfundu, kanë qenë koktel ma ljarkë me, dhe me thonë i na pas që këmë shmërit kështu, adin me syjnë i na marrë vesh, kanë për cilë vazhdimesh, kanë qenë të kujdesun ti për shumë për mu, tani thoma ja normal që s'kam pritu ashtu me marrë për mas ka këmë shkuen. Motra me madhja ka bo shumë për mu, edhe më ka përkra, më kam bështet, do me thonë, në mënu mënyrat matë, si eshtë ta mi thonë që nuk është kur gjove që është ka i pëlqenë edhe është një hobi i saj. Se do me thonë, edhe punën kërë kom fillu, kësha fillu një punë me një botek si 15 vjeqare. Do me thonë, në mënu isha krejt qefët vetës mja bo, po të njëjtë në kohë me që dhe parën shpese. Do me thonë, në atë pjesën kur ka përfundu edhe lufta, do me thonë, mas luftës, krejt fëmijët punoj shumë edhe që shumë parën shpe. Tash nuk ishë kjo pjesë anë pëse e marrë me modë dhe mës me qumë parën shpe, s'ka pas shansë. Edhe, u më nëshë ato në mënyrat mi thonë që unë mëj me punu edhe puna tjera, ama kjo pjesë e modës ishë diçka që në flekin shpirtë. Mirë, të mbetë me rak, e ke pranu ndë një ofertë për jashtë, apo gjitha ofertët kanë qenë refuzim për Ioannës? Kretë oferta që e kom pas, kur kom banu në Prishtinë, deri sa kom shku në Ferizaj, normal mi majtë mledhjet me të shpis, kur jam kësi për Prishtinë, kom dha një ose s'ka me Kosovë, dhe me thonë se aty në nuk e ka pëlqy, unë t'jem dikon jashtë Kosovës, nuk e besan, po tani sa herë,
Diana e ofertë tjetër, se vazhdimisht kom oferta edhe tani që kom biznes temin, thomë zotë shqyrë që nuk u bo t'jem njështë Kosovës, nuk jem tip që kisha mujtë me i tu jashtë Kosovës.